hajdutët e vegjël janë kthyer në një shqetësim serios për kryeqytetasit. Në muajt e fundit është rritur numri të miturve që kryejnë vjedhjen në banesa, rrugë, biznese apo autobus. Ata përdoren nga të rriturit të cilët shfrytëzojnë moshën e tyre të vogël për të hyrë në banesa apo për të vjedhur telefona, si edhe për të fola në lokale apo rrugë. Janë kryesisht të mitur që vijnë nga periferia apo rrethe të ndryshme të vendit, përsa grabitjet i kryejnë në Tiranë. Në 3 muajt e parë të 2017-s janë regjistruar 24 vjedhje, ku më së shumti janë autor, të cilët e kanë të përsëritur këto vepër penale. Veç banesave apo qytetarëve në rrugë, në 2017-ën vjet re një rritje e vjedhjeve me dhunë të bizneseve. Në kategorinë e bizneseve, autorët përqendrohen kryesisht në supermarkete, kazino, banka, farmaci, këmbime valutore, argjendari e të tjerë. E pasur raste ku këta autor kanë përdorur kapuç, po ashtu ata mbajnë me vete armë pistolet ose armë të ftohta thik. Madje ka pasur raste kur autorët që kanë kryer një vjedhje e kanë lidhur personin që kanë dashur për ta vjedhur. Sipas raportit të policisë së shtetit, vjedhjet kryhen pas orës 22 dhe zakonisht hajdutët zgjedhin ditën hënë dhe fundjavën. Shumica vjedhjeve të kryera në Tiranë përgjatë këtij viti janë zbuluar nga policia në masën 71%, ndërsa autorët janë arrestuar.